Me bërin e skavicës, ndryshon? O ndryshon, sepse në provimi i drinit, do jetë një provim konstant po thujësën gjithë. Zdo barëmi më nga shirat, po nga drini? Po, nga drini, nga rezervuari malë, që do të ashtu, kështu që kur një vit me pak uj, që frytëzon liqenin, kur një vit me shumë uj, e mbush liqenin për sëri. Kështu që bëhet me të vërtet një. Ju e keni ndjekur ndërkop, e keni ndjekur tani në media, vazhdimin e punimeve? Në media asë nuk flitet, asë nuk bisedohet për këto gjëra fare. Asë nuk bisedohet. Unë çuditem, dhe më thënë që si është e mundur që për probleme këtë mëla ekonomike, këtë unë do duhet si një thirë ekspert, njërë, të them të drejtën, unë me shokët që kam tani që janë akoma gjallë, sepse me thënë të drejtën shumë nga inxinjerat më të mirë që kemi pasur neve në projektimin e Gon Gjadrin, i qiri ka qenë një specialist i tuneleve, a i binim ka bërë dhe projektin e tunelit Hekurruz që në Pogradec me problemet të të mërshme geologike, me një ujë në toksor atje të paparashikuar, edhe me gjitha te i adollu. E dhjetra tunelit Fardin Hoxha, gjithashtu, një specialist në shkëllqyve për digat, konstruktor të tjerë, inxinjer Gjaskëllezi, më falë që po përmënd shumë emra. Jo, jo, është kënajsi, është kënajsi. Për njërësit që punuan e këtë vënd. Që kam qenë shokin tyre, sepse kam qenë me dëvërtet një plejad inxinjerës me dëvërtet që kërë. Pa prej ashtuar ato të pjesës elektrike, inxinjer profesor është doktor Mihal Jorgoni, i cili ka qenë projektu si pjesës teknologike, hidroteknik të tjerë, duke filluar nga Javer Qobani, e shumë inxinjer të tjerë, Pestar Dokja, Ferit Sheu, ato të organizimit të punimeve, Bajram, Ferit Preza, e të tjerë, dhe më thënë, jënë të pa numur inxinjerë, pa leja to pastaj të ndërtimit. Janë ndërtuar e thëmë këshu me plot bindje, vepra të nivelit ndërkomtar. Vepra të nivelit ndërkomtar. Më kujtohen vetëm shpërthimet masive që ka bërë inxinjer Edi Pinguli, a i ndërtu si i ka ndërtu shumë palatin Tiranë, më thonë, bënte shpërthime masive në fjerës që të mërshin materialin për të hedhur në ti. A i ka specialisti ishte në këtë fush, sa kanë dëgjuar më vonë, ka bërë shpërthime masive në Republikën Qeke, për nevoja tyre, nuk e ditë për qëfar problemet. Dë më thërë, ne kryum një plejat inxinjerës, po të në projektimin e në stacioneve të fuqishme, të linjave, linjat elektrike dheri 400 kV, i kanë projektu inxinjerët shqiptarë, Leo Qani, Leko Hido, e tjerë, i ndërtoni ndërtusit, tonë, ishte një ndërmarje madhe që merës vetëm e ndërtimin e linjave dhe në stacionave. Kështu që, pse duhet që në shkatruar, pse duhet të vinë sot, të ndërtoj linja 220 kV dhe 400 kV kompanit kroate. Pse? Ne i kishim njerëzit. Pse të projektoj, e disë që blerë ka projekti, së është punë inteligente. Dhe më thënë, të pagu kër ne i kishim të ratë specialist, edhe në përmjet tyre pastaj të kryonim të tjerë specialist. Kjo është, po në fush në gjeologjisë, sepse të ndërtojsh një vej për të tila, duen studime gjeologjike shumë të serioze. Ate ishte një grup që meresh vetëm me punime të geologike dhe hipe. Dhe shta, tani ju vjen keq që asë nuk flitet, kjo ju vjen keq më shumë, që nuk flitet. Për shumë, dhe ju me ndoni që për skavicën duhet folur e folur e folur pa fund. Pasi që të kthejmë në shqiptarët të projektojmë prapë, është praktikisht për mua e pa mundur, sepse u prishën ato. Niku, pa, ikën institutët. Në qovë se në fushën e prodhimit, ne ndërprishëm dërmarje që nuk duheshim prishur, sepse kanë qenë disa që detyrohesh të mos punonin ma. Por,
në fushën e teknikës, neve kemi bërë një dam shumë të madh. Nuk du të përmend ma se është bërë Sali Berisha, Sali Berisha. Gabimi i madh që bëne, shkatrum të gjitha institutet studimore. Bine, më fund shkatrum dhe institutin e gjusis, e pa mirë këto teknikës, e po na i bëni, po na i bëjnë të tjerët. Po, institutin e gjusis, pse duhet ta shkatroni? E u desh prap të ripërtërijat Akademia Shkencave, ku dion janë në. Po dhe mu më duken ne shqiptarët angutemi, a punojmë pa mëngë, o nuk dim, o nuk kemi fare vizion, nuk mund t'ja gjej, dhe më thënë, arsyen e vërtet. Një fakt është, që dhja më e madhe është që si regull shtetet i drejtojnë njerëzit përgjësisht, njerëzit më ditur, ke neve mund duke që ndohë. E kundërta, dhe ato të paditurit bënd të ditur, nuk dëgjojnë as një njëri tjetër që është ekspert ose specialist në fushat përkatëse, dhe... Po mirë, ja, le të themi që ju tani jeni duke këshilluar për energjetikën shtetin shqiptar. Kë në veçanti, kujt i drejtoni ju, kë do donit ju të këshillonit aktualisht me ato që thoni? Para 7 apo 8 vjetësh, kam takuar në Tiran Albin Kurtin, tani kreministër i Kosovës, bashkë me Visari Merin, sa tere ishin së bashku, si dy ato më kresorët e vendendosjes, edhe me që tim bira i nuk, ashtu po ka qenë simpatizant i lëvizjes e vendendosje në Kosovë, bile kanë dimuar me fonde, shkonë të Kosovë shpesh, në ndin të spitalit në Prishtin, me miqë doktor që kështë atje, dhe kështë një simpatit veçan për Albin Kurtin. Edhe duke të kështë thënë që babaj është marrë me energjiti, ka punu me filanin, edhe a i vjen Tiranë dhe takomi dhe më kërkon një si jo studim për Kosovën, se unë s'mo t'a bëhe atë, po kërkon një ide kush janë mendimit e tue për zhvillimin energjetik të dy vëndeve tonë. Edhe unë takoj Egon Gjadrin edhe Fardin Hoxhën, edhe pregatitëm një material me mendimet tona se si duhe zhvilloj energjetika në Kosovë edhe në Shqipëri, dhe ja dorëzova atyre. Ato e përqyen shumë, edhe a i kishte një grupë këshiltarës që meresh me këto punë. Sigurisht, ato kanë pas problemet e tyre të noa politike, dhe sa erdhën për shtetë. Unë vetë ishe prapë në Tiranë, edhe duke nisur nga që i kishe quar më parë, me ndova thashë ti apë një impuls të ri. Edhe ati i përfajsuësit të vendosjes në Tiranë, Bojkena Bazit, e takoj i themë, edhe ja shpigova dhe atë, pa i e dinte se materialin masi e kështë shkruar unë, a i ja qoj atyre në Prishtin, edhe i them, e pashti u e zitu, i qikë se tha, Albini është shumë i zënë me punë, se ishe sa po e morën atë i qeprin. Me pak fjalë, ku shkoj materiali juaj? A i farje, morën ato të parin, po unë deshat nga të smoj të ashti, sa i erdi, në putia dhe mund të konkretizoj në i gjenë nga ato që këshim biseduar më parë. Këmë tha që është shumë i zënë dhe përtejt ishte ato ditë të parë, probleme e në këndion, sepse është dhe një gjë tjetër, këshumë përgjësima mërë mëndja mua, këse kur njëri u vjenë për shtetë, ka i qimë probleme, edhe sigurisht i e prioritet ati që ka rëndësi më shumë me pushtetin aktual, se sa me perspektive në tashme. Nuk mora asë një përgjigje. Më thëmë drejtën pata një hatër mbetje, po jo një gjë që ashtu. Edhe duke unë njës nga kjo, me që tani unë po dalë edhe si gjysë publikisht, a themi, unë do t'i përmënd pak më poshtë, ta më zgjatur kush e vendimet e mija për zhvillimin perspektiv të energjetikës
të Kosovë, të kombit, unë e gjithë një e kam të kombit shqiptar. Po, atere, ja, një moment, që ju mendoni që ne nuk mund të zhvillohemi energetikisht, në qofse jemi veç e veç, bashk, më thënë, bashk. Se, për më arsyen, po, pse? Teknike, sepse në qofse Shqipëria i ka burimet kryesore të energjisë me ujë, Kosova i ka me fëngjill, me, ato i thonë fëngjill, me që mërë. Kosova ka një fush mbajtë se shumë të madhe të liniteve. Kymyre nuk janë shumë me kalorik fike, po janë kymyre që digjen mirë në centralet termike. Po, do më thonë, centralet e tyre me hidrocentralet tona mund të bënin një super fuqi. Është rasti ideal i çfrytëzimit të kombinuar të energjisë elektrike me rendimentet më të larta të mbushur. Profesor, ti bëj një pyetje, po ju pyet dikush që nuk e njeh fushën. Po, po, sigurisht. Kjo mos është e tej kaluar, mos bota po shkon drejt burimeve të tjera? Shiko, bota po shkon drejt burimeve, po duhet kesh parasysh një gjë, që në vendet tona, burimet të reja të rinovueshme, ose burimet energjisë atomike dhe të energjisë atomike moderne që ka dalë tashti me fuzion që ka më pak mbetje, se energjia atomike e qendralt atomike që po mbyllen njëra pas tjetrës, që janë konsumuar ato lëndët radioaktive, ato kanë problem ku do futen këto mbeturina. Në këto teori të reja të centraleve atomike, bëhet një tjetër shpërbërje e atomit dhe mbetjet janë shumë të vogla, por janë centrale me teknologji shumë të lartë dhe shumë kushtueshme. Në qovë se ti centraleve me fosile, do më thënë me kymyre dhe me lëndë të tjera, ti i ven një sistem filtrash që të plëcoj kushtet e ndotjes,